Pas 707 mbëdhjet ditësh Genti janë muçash e rikthyer fundjavën e shkuar në fushën e lojës, dhe arsye e kësaj mungese të gjatë është një ngjarje shumë serioze, dhe jo thjesht një dëmtim sportiv. Ishte korriku i vitit 2017 kur 30 vjeçari në atë periudhë u diagnostikua me një mas tumorale në kokën e femurit të kofshës së tij të majt, ndërkohë që besonte se gjithë problemet i vinin nga hernia. I pari që më vesh është vetë pacienti. Momenti i parë që kisha me doktorin ishte që je smur, je, më tha. Brenda ditës, domethënë, më diagnostikuan. Diagnoza ishte limfoma non Hodgkin me celula të mëdha në pjesën e femur. Domethënë mas tumorale. Një betejë ashpër ish kapiteni të Tiranës me sëmundjen të cilën e fiton pas rreth një viti. Ka qenë diku nga maji, të cilën kam bërë atë vizitën e fundit, edhe mbas 6 muaj, domethënë, kemioterapi, edhe mobilizim me 20 seanca radioterapie, dhe më thonë qëshyrë zodit, kocka ishte pastruar. Lejen përfundimtare ka marrë mbas ri kontroleve në tetor të vitit kaluar. Dhe rikthimin në sport flitej vetëm pas kësaj përgjigje. Sërste në fillime më kanë shtyrë shumë që të mendoja për futbolin, pasi normalisht kishte gjëra më të rëndësishme, por duke parë përmirësimin, i kanë thënë vetë pse jo, ta provoj edhe i erë. Lajmi për këtë smundje të rëndë i kalon kufit e Tiranës. Për Muçën u bashkuan shumë kolegë për ta ndihmuar, edhe kundërshtarë sportiv më të mëdhej, ata të Partizanit. Përveç skuadrës e klubit e tifozëve që më kanë mbështetur, më kanë përgatitur çdo moment, ka qenë dhe sensibilizim edhe nga ana e shumë ekipeve, duke filluar që nga Korça, Durrësi, Kamza, Shkodra, madje po të them po trafej edhe diçka që ndoshta më qemi edhe Prag derbi. Kam pasur edhe mbështetje, siç e thash, përveç asaj të morale edhe financiare nga këto ekipe që përmenda, por edhe nga skuadra e Partizanit. Por tashmë gjithçka duket si një ëndër e keqe. Muça u rikthye në fushën e lojës. Ishte një moment shumë emocionues, pasi u ishim gati rreth 2 vite që nuk shkeljam fushën e bler, po ndoshta nga që ishim pak moment, edhe ishte çështje kritike, pasi ishim në minutat e fundit, edhe po mbrojë rezultati, s'kisha kohë për të pasur emocione.